Mase. Unë kam dërhyrjen shumë thjesht që ta kuptoj edhe paneli edhe teleshikuesit. Çdo ligj i cili nga teoria në praktik i ndan një botë të tërë, janë dy planetet ndryshme, bëjnë efekt kundër. A është ky ligj i ekzekutueshëm në Shqipëri? Kategorikisht jo. Pse jo? Shqipëria pse jo? Sepse Shqipëria nuk i ka burimet ligjore, institucionale, financiare, ekonomike, njerëzore dhe infrastrukturën për ta zbatuar këtë ligj. Që ta kuptojnë me një fjali të gjithë shqiptarët. Ne jemi një nga vendet sui generis në Europë, që kemi përqindjen më të lartë të apartamenteve që popullësia banon në prona private. Pra ndryshe nga Gjermania, Austria, Danimarka, Finlanda, Suedia, Britania, që kanë një përqindje të caktuar që qytetarët banojnë edhe në apartamente të cilat janë në pronësi të shtetit, apo të komunës, bashkisë, në Shqipëri afro 99% e qytetarëve banojnë në pronat e veta. Që do të thotë, ne po sillemi me këtë projekt, sigur jemi shteti më i pasur në planet. Që do të thotë, sot Shqipërisë i duen miliarda euro që të marri për sipër rinovimin apo ndërtimin nga e para të objekteve që janë mbi 50 vjet. A e dini që sot shtetet më të fuqishme, superfuqit e planetit, nuk e marrin për sipër që të rinovojnë me buxhetin e vetë si shtet, si qeveri, objektet mbi 50 vjet. Prandaj ky ligj, i cili mund të jetë shumë i domosdoshëm në teori. Nuk e marrin përsipër shtetin. I duhet vetëm një sekond, ta mbaroj këtë. Duhet të përfundojë që të kthej një përgjigje zoti Shkreli. Duhet të prevalojë për të ngritur parimet dhe principet e këtij kuadri ligjor mbi disa të drejta që janë mbi mbrojtjen e së drejtës së pronës, mbi mbrojtjen e së drejtës së jetës së njeriu, mbi mbrojtjen e monumenteve të kulturës, mbi mbrojtjen e historisë dhe duke vendosur një rradhë që do të thotë a ka të përcaktuar ky projekt që unë si qytetar që kam lindur në Tiranë dhe kam lindur në një objekt që është 60 vjeçar, po është në qendër Tiranës, nuk do shqyrtohem dhe nuk do kem prioritet përballë qytetarit Beratit, i cili jeton në një banesë 150 vjeçare dhe është më i rrezikuar se unë që kam lindur në Tiranë. Unë që kam lindur në Tiranë nuk mund të jem më i privilegjuar, po unë po marr idenë sikur qeveria shumë dashamirëse me popullin. Dhe duke qenë kaq dashamirëse me popullin, do vitë unë si qytetar që kam lindur në Tiranë. Mirë, përmblidhe Kresnik, me që jemi në fund dhe duhet që të kthej një përgjigje zoti Shkreli. Pa. Cilat janë prioritetet që prevalon ky ligj për të respektuar të drejtën e pronës, të drejtën, mbrojtjen e historisë, monumenteve të kulturës, por dhe rradhës së historisë? Apo do filloj thjesht për të prishur ato dy kafshët të stadiumit Dinamo se duhen ngritur disa kulla? Pse mos prishen ato dy kafshët në Librazh, në Cërrik, në Velesh, në Kuç? Në... Po, tani, ky ligj nuk përcakton asgjë. Nga ana tjetër, mi pra, të mbetemi tek parat, sa aty e kisha argumentin e parë, te buxheti, po. Po pra, qofse thjesht bëjmë një përcaktim dhe qeveria nuk e ka buxhetin, nuk e ka portofolin për ta siguruar rinovimin dhe garantimin e jetës time, të pronës time, atëherë pse e miratojnë këtë ligj kot për qendrën? Po ja të përgjigjet zoti Shkreli, a e kemi në buxhet? Nuk ka si të ketë buxhet qeveria shqiptare për të siguruar rinovimin dhe objektet mbi 50 vjet. Absolutisht e ka të pamundur buxhetin.